Për festën e dashurisë, për Shën Valentinin, unë dhe Sokol Çunga kemi dëshirë të lexojmë disa vargje dashurie. Sokol Çunga njihet për virtuozitetin në përkthimin e vargjeve të Safos, si dhe të epigrameve erotike. Edhe unë ju e dini që njihem si poetesha e dashurisë. Ta fillojmë me Sokolin. Se ka vyshkur koha bukurinë tënde, ti pare të rinisë ende i mbande vete. Hiret si janë plakur. Ëmbëlsia si ka braktisur mollët gazmore dhe trëndafilin vezullues. Ah, sa zemra bëri hi bukuria jote. Janë vargje të Rufinit, shkëputur nga epigramet erotike të antologjisë palatine, vargje të shkruar në 106 pas Krishtit, që na thonë se gjithmonë njerëzit kanë dashuruar, fuqishëm, turbulluar, tronditshëm, në fund janë dehur dhe kanë festuar. Nga dëshira digje, unë kam zgjedhur vargje nga Safoja e mrekullueshme. Netëve e këndofshin varshat gjithë natën, dashurin me steje dhe nuse sate, me lule vjolca në prej. Shohu pra, dheftoj, rioshë, mishë dhe tuf, që të flenë më pak se bilbili me zërin e kulluar. Dashurin më zhduk prej shpirtit Eros, ose bëj dhe që të më dashurojnë. Prej pasionit, ja shpëtom, ja me pasion bulon. Nga Lucili, ose Polemoni i Pondit, sekundi 4 pas Krishtit. Dhe poem mbyll me vargjet e mia nga poema e fundit për dashurinë. Fundi im, në qaf më ka goditur shigjeta e dashurisë. Aty është dobësia ime. Aty do të jetë fundi im. Atëherë, Sokol, me këto vargje, me këta libra, dehuni nga dashuria se koha fluturon.